Sërish në studio këtë pjesë dytë të emisionit me një tjetër të ftuar, këtë herë është antari i kryesisë Partisë Demokratike, ish ministri i Drejtësisë, zoti Enkelejd Alibeaj. Zoti Alibeaj, mirëmbrëma, falenderoj Pjesa. Mirëmbrëma zoti Babaramo, faleminderit për mundësinë. Do nisim direkt nga ajo çfarë vendoset sot në mbledhjen e kryesisë. Një mbledhje kryesie e thirrur në prag të protestës së 13 prillit. Çfarë u diskutua? Çfarë u vendos në këtë mbledhje të kryesisë Partisë Demokratike? Sot ishte mbledhja e kryesisë së partisë edhe e Këshillit Kombëtar, dy nga organet më të larta drejtuese të Partisë Demokratike. Çështja e organizimit. Çështja e organizimit në funksion të protestës së 13 prillit. Nuk ka asgjë për të ushqyer. Pse jo edhe për të diskutuar mbi rritjen e kuotave politike të opozitës. Duhet ta them edhe këtë. Sepse në krye të këtyre 2 muajve kur opozita, dhe jo vetëm opozita, po edhe me mbështetjen e publikut, ka organizuar jo pak po 8 protesta, duke filluar nga ajo 16 shkurtit, e duke parë dhe vijimsinë dhe konsistencën dhe rritjen e edhe temperaturës politike, sigurisht që është e udhës për të organizuar protestën e 13 prillit, tashmë është kthyer në bindje si e mjeti i vetëm, jo ekskluziv, për të përballur dhe për të rrëzuar këtë sistem politik, këtë pushtet, këtë qeverisje, këtë pandjeshmëri pushtetit ndaj problematikës sociale, e para janë protestat. Protestat, nga cilat ne presim atë çfarë kemi thënë kohë më parë, protestin masivitetit. Nisur nga akti që morëm i lënies mandateve, djegjes së mandateve. Tek masiviteti, a më shikoni donë që gjatë 2 muajve të fundit protesta e parë ishte masive, ndërkohë që ka filluar pjesëmarrja të vit duke u pakur, po kthehet në një lloj rutine? Nuk më rezulton. Nuk më rezulton protesta e 16 shkurtit, e cila po me drejt ishte masive sepse vinte menjëherë sa hekur ishte i nxehtë nga akti i lënies së mandateve, që ishte një kërkesë në fakt, me thënë drejtën, e kërkuar nga brenda strukturave, po dhe jashtë strukturave, nga publiku madje, të faktit që i kërkonin opozitës të mos vazhdonte të ishte alibeja, të mos ishte fasada e këtij pushteti që gjithmonë më tepër tregoi që ishte i pandjeshëm. Sigurisht 16 shkurti e kishte, si thua, brenda atë suksesin e vet. Sfida për ne dhe për publikun shqiptar në fakt ishin ato çfarë vinin më pas. Fakti që në 2 muaj kemi organizuar 8 protesta dhe ku 16 marsi edhe në shifra e në numër masivitet ishte më i madh se sa 16 shkurti, e jo vetëm kaq, po edhe tempizmi me cilën organizuar edhe 4 apo 5 protestat e ndërmjetët xhoteinte që bëhen para parlamentit, besojmë që krijojnë realisht në një trajektore të vogël kohore një mbështetje të fortë të aksionit politik, por edhe të bindjes ku do të dallojë nga protestat e tjera. Masiviteti. Nuk do të ketë asnjë lloj strategjie okulte, asnjë lloj strategjie ndryshe, ajo çfarë ju thash, është krijuar si bindje për publikun shqiptar, për aqsa që takon publikut shqiptar në përballjen e tij me pushtetin, sepse kjo është konfiguruar tashmë si një përballje midis publikut edhe qeverisë, midis shqiptarëve dhe Edi Ramës. Masiviteti është ajo çfarë është synimi dhe jehona më e madhe, me thënë drejtën, që dhe shërbimi më i madh që mund të bëhet. Po t'ju kujtoj këtu 16 shkurtin, po mbi gjitha 16 marsin, ku i njëjti orkestrim ishte, masiviteti ishte, me njëherë reflektorët e mediave ndërkombëtare, por jo vetëm të medias ndërkombëtare, u drejtuan pikërisht nga kjo ngjarje e madhe që ka ndodhur sot në Shqipëri. Në fundit një situatë protestash, ngjarje protestash të zgjatura në kohë, janë mënyra më mirë për të lëshuar sinjalin tek ata të cilët duan të shohin dhe duan të dëgjojnë, jo vetëm brenda vendit, sepse besoj brenda vendit ka një koshiencë reale për situatën që po ndodh, për krizën e madhe institucionale, politike, po mbi të gjitha të përfaqësimi, dhe kjo është akoma më e rënda, por edhe partnerët ndërkombëtar. Perëndimi do duhet të shifte pikërisht nga një zë jo politik, neutral, siç është publiku, realitetin siç ndodh në Shqipëri. Përse keni vendosur që të jetë në mbrëmje protesta? Mund të ishte në drek. Nuk ka asnjë lloj, po themi, një strategji të fshehur. Protestat, ne kemi bërë dhe në mbrëmje protesta, me thënë të drejtën, protesta, nëse mbani mend, mbas 16 shkurtit, ajo e cila u organizuar në një, po themi, në një kohë rekord
Me njerë në basaj, në mbrëmje u zhvillua, nuk ka asë një loj, themi, strategjie, themi, përfshirë diçka, ja, është e shtunë, dita është zgjatur, po pse edhe për komoditetin e njerëzve, pse ta themi edhe këtë, edhe për komoditetin e njerëzve, pas ditja është një mjet, është një hapësirë e mirë kohore, ku njerëzit realisht të vinë dhe të marrin pjesë. Do jetë para kryeministrisë apo do ketë zhvendosje në institucionet tjera, sepse her pas here do policia do në pret konfrontimin me ju tek kryeministria, befas shfaqjeni tek kuvendi, si? E para, policia nuk do duhet bërë gati për konfrontim. Konceptualisht nuk ka sens që një protest popullore... Për në qofse një pjesë të turmës tenton të hyjë brenda institucionit... Okej, ajo që thoni ju është për ato 2-3 xhama të thyer, një kërpudh e shqyer, ja 2-3 fërkime që ka ndodhur me policin, kjo ka qenë gjithë, po themi, ajo farzëra diabolik mund të thonë, themi, për elementin dhunë në protest. Në fakt, po të bësh një analizë të ftohtë midis motiveve që i çojnë shqiptarët në protest, dhe opozitën, mbi gjendje me cilët janë, dhe mënyrën e reagimit protest masive, dhuna është totalisht e papërfillshme në një situatë tjetër, në Francë për shembull, jo për të tilla motive, shumë më pak motive se këto, është djegur gjysma e Parisit. Nuk jam duke thënë këtë gjë. Pra, ideja e që do duhet të shtyjmë njerëzit në dhunë. Jo. Ju thash edhe një herë, ne si opozit qëndrojmë fort që zëri për cilet mesazhi i jepet nga masiviteti i njerëzve. Do jetë mbrëmje, nuk do të ketë kurse si tentativa, si ato çfarë juve thatë, se çdo të ndodhë, kjo përcaktohet aty, atë ditë, nisur nga masiviteti i njerëzve. As nuk vrapojmë të bëjmë trike me policin, ta zëmë befasi, jo. Madje edhe policia nuk do të duhet tjetë e tjetë. Kur them policia, në fakt, jo ata policët e ngratë të cilët rrinë aty. Ata janë njerëz të cilët muajnë, në fakt, të njëjtin diskriminim nga kjo qeveri, po ata të cilët qëndrojnë mbi policin, ministri dhe kryeministri. Sigurisht nuk është mirë që të përdorin si që përdorën gazin lotësielës, shiun acid, apo dhe provokimin e atyre njerëzve, si që ndodhin në 2-3 protestat e para. Koha tregoi... Nëse do jetë masive, çfarë vendimi do merret, si do mbyllet protesta? Që kur nuk u provokuan, asgjë nuk ndodhi. Po, ajo që do të ndodh, do të varet sigurisht nga masiviteti. Për këtë do skeptik, kur të shoh një situatë masive, për ta krahasuar dhe me sfondin, pra brenda 2 muajsh të organizosh së paku 3 protesta masive dhe 5-6 të tjera, atëherë këtu diçka serioze ka. Dhe mbas kësaj, sigurisht vendime serioze do të vinë. Po të presim 13 prillit. Kush mund të jetë vendim serioz? Po të presim 13 prillit. Vendim më serioz. Po të presim 13 prillit. Dhe më akut se sa djegja e gjithë mandateve të opozitës, unë nuk di të ketë. Ky është vërtet një nga vendimet më serioze, një nga vendimet e paprecedenta, vendimet e mëdha, vendimet historike. Në fakt, kohë historie, kohë të rëndësishme jetojmë. Për këdo që është jashtë apo brenda, për gjithçka çfarë ndodh. Për aktet e opozitës, po e po. Për cilësinë e qeverisjes, po ta quajmë, të marrim guximin ta quajmë nëse ka ende qeverisje, e cila ka shkuar në nivelet e saj të panjohura më parë spaku në këto 30 vite. Për pandjeshmërinë e pushtetit. Për arrogancën me të cilët vazhdohet ende kjo qeverisje, domethënë për të mos ndier nevojën edhe të zgjidhjeve politike, si duket që është kohë vërtet vendimesh të mëdha. Ajo që unë besoj është detyrim dhe misioni i opozitës, është që aktet që do të ndërmarr do duhet të jenë dhe do të jenë në proporcionalitet me atë që është zëri i publikut shqiptar. Do të jenë shumë, do të jenë masiv, edhe vendimet do të jenë po të njëjtës nivele, po të njëjtës linjë. Ngjarjet politike, evenimentet politike që priten janë të shumta. Po përpiqem të hamendësoj, por jam i paqartë doon se çfarë mund të jetë. Cilat janë opsionet e mundshme? S'mund të ta jap që tani në moment për një arsye fare të thjeshtë, se do duhet të ndodhin disa ngjarje. E para do duhet të presim edhe atë çfarë ndodh në 13 prill. Së dyti, marrja e vendimeve të forta janë vendime të cilat merren nga strukturat. E opozitës, për aq sa i përket opozitës. U diskutua sot për këto
opsionet që mundet të merren? Atëherë, këto merren hap pas hapi. Opsioni i parë dhe i vetëm që u diskutua është që për aq sa mundësi dhe kapacitete ka opozita, që siç duket tashmë ka me shumicë, me thënë të drejtën, edhe në dritën edhe të sondazheve të opinionit të kohëve të fundit. Pse jo, ta themi që këto janë edhe jo thjesht dhe vetëm një mbështetje emocionale, po dhe politike, rrisin frymën, rrisin solidaritetin, rrisin mbështetjen, tapin fantazin. Të gjitha këto janë elemente pozitiv. E para që çfarë diskutua ishte pikërisht 13 prilli, mbas 13 prillit, besojmë ne me masivitetin që do të ketë, me pjesëmarrjen, do të ketë edhe një perfeksionim edhe të artikulimit politik mbi atë çfarë do të presim më vonë. T'ju them një gjë, besoj dhe juve dhe media kushdo tjetër edhe ka kuptuar. Në 16 shkurt, teksa dogjë mandatet, arsye për cilën na çoi atë ishte fakti që lufta politike brenda parlamentare nuk funksiononte, apo jo. Mjetet tona, aq sa mjetet ka një opozit, ishin pothuajse zero. Jo vetëm kaq, por të paraprira dhe nga fakti që edhe sistemi institucional, drejtësia, është totalisht në kolaps, që është një mjet që kontrollon qeverinë. Në dritën e tyre dolën edhe u provuan, jo se dolën, po u provuan tashmë edhe me dokumenta zyrtare ato çfarë kishin ndodhur në 2017, dosja 339, dosja 184, të cilat thënë edhe nga zëra autoritar, siç ishte zëri i Amerikës apo edhe nga zyrtar të tjerë, e bën gjithmonë më të fortë bindjen që nuk futemi në këtë vorbull të madhe politike dhe publike thjesht dhe vetëm për të kërkuar zgjedhje të parakohshme, që janë vetëm një gjë e thjesht politike. Nuk e di sa do t'i arrini këto zgjedhjet e parakohshme, por se kërkohet diçka më tepër se sa kaq, kërkohet një ndryshim i vetë sistemit politik. Sepse shumë po diskutohet për ndryshimin e sistemit politik, përfshirë dhe sistemin zgjedhor, por që është njëri prej komponentëve. Para se të shkojmë aty, dua të analizojmë këtë pjesën aktuale. Situata politike është një impas edhe për një arsye të mënyrës se si e përcjellni ju të dyja palët. Ju thoni që drama ka rënë, zgjedhjet e parakohshme janë një fakt i kryer, ndërsa kryeministri thotë që leti kanë ndjekur mandatet, aty po zvendësohen zgjedhjet në 2021-shin. Tha në fillim, pastaj tha që në qoftë se do ketë vetëm kur ta vendosi dhe kur t'i volis Parti Socialiste. Tani, si dilet nga ky impas? Ka vetëm një zgjidhje. Midis këtyre dy qëndrimeve, qëndrimit refraktar, qëndrimit arrogant, qëndrimit preautokrati të kryeministrit të vendit. Dhe nga ana tjetër të një kërkese të opozitës, por jo vetëm të opozitës, por edhe të pjesëve të tjera jashtë hijes së opozitës, nga njëra anë. Dhe nga ana tjetër, edhe duke analizuar cila është situata ekonomike, financiare, sociale, politike dhe institucionale e këtij vendi, kemi një krizë e cila minimalisht është trefishe. Institucionale, politike dhe mbi të gjitha është krizë përfaqësimi. Dhe midis këtyre dy qëndrimeve, që në pamje të parë po i marrin sikur janë të barabarta dhe të fillojmë të gjejmë se cila është zgjidhja. Në mes qëndron arsyeja pse kemi ardhur në këtë lloj krize. Nuk është kërkesë dhe nuk është tek e opozitës. Opozita gjithmonë këtë gjë kërkojnë, zgjedhjet parakohshme. Ditën e dytë të cilën u mbase zgjedhjen, të tretën fillojnë zgjedhjet parakohshme. Që në korrik të vitit të 1192, kur Partia Socialiste fitoi zgjedhjet lokale, kërkoi zgjedhjet parakohshme. Dhe kjo ka ndodhur prej 27 vjetësh. Dhe kështu do të ndodhë, s'ka asgjë të keqe në këtë mes. Pyetja çfarë ka ndryshe në këtë periudhë? Ka ndryshe faktin që kërkohet zgjedhjet parakohshme, por jo vetëm zgjedhjet parakohshme, kërkohet për më tepër zgjedhjet parakohshme ku të mos jetë kryeminist Rama dhe me një qeveri tranzitore. Edhe këtu duhet fillojmë të analizojmë pse kemi arritur ne, në fakt si opozit, por ai thotë publiku. Morët gjysmën e qeverisë, komisionerët tuaj firmosën gjithë, vëzhguesit tuaj firmosën gjithë, dhe tani çfarë kërkoni thotë? Pse e analizojmë edhe atë. Po t'i kthehemi, 2017-s do të shohim dy panorama. Një panoramë ishte kjo që ju e sapo thatë, ne që kishim 6 ministra, kishte një marrëveshje. Dhe nga ana tjetër ajo çfarë ndodhi 2017 deri sot, apo do të vazhdojë deri nesër.
që tashmë bindja, dikur pretendimi ynë, po tashmë është bindje që ato zgjedhje u vodhën, ku krimi u përdor dhe administrata masivisht u tutelua nga ky pushtet, deformuan totalisht rezultatin zgjedhor. Pra, në 27 vite, si që juve e thatë, vërtet opozitat si këtu dhe në Europë kërkojnë gjithmonë që të ketë zgjedhjet parakoshme. Po e kërkojnë thjesht dhe vetëm për faktin që qeveria nuk mban premtimet elektorale, dhe kjo është natyrshme. Ndërsa sot nuk kërkohet thjesht dhe vetëm që qeveria s'po mban ca premtime elektorale, ca premtime që si dha asnjëherë në fakt në 2017. Këtu po kërkohet sot si nevojë për zgjedhjet parakoshme, sepse zgjedhjet e 2017 ishin një deformim i madh i vullnetit të publikut. Provat kanë dalë, provat kanë treguar, tashmë edhe me shifra, edhe me mas për treguar që kjo majorancë nuk është majorancë as me numra në parlament. Për më tepër, edhe, si që thash pak më parë, sondazhet kanë treguar një gjë të tillë, sot ne jemi shumicë, ta pranojmë si opozit, për këdo që sot jemi shumicë, po për te i kësaj, ajo çfarë e bën të nevojshme është rivendosja e sistemit politik, e përfaqësimit. Për këtë arsye, nuk janë dy qëndrime të barës vlefshme njëra tjetrën. Njëri që do të vazhdojë thotë në 2021 takohemi sepse atëherë kalendari elektoral. Dhe ju si do të impononi në një rrethant të tillë, sepse tek e fundit çelësin e zgjedhjeve parakoshme ka ai. Në çfarë do lloj rrethane numrat parlamenti ka? Atëherë, ai mund të ketë edhe 140, mund të ketë edhe 280, nuk ka rëndësi. Duhet kuptojmë që në sistemin e demokracisë, këtë që kemi përqafuar të paktën prej 30 vitesh që ndoshta ende nuk e kemi. Shumicat vendosen në parlament. Jo. Me 50 plus 1. Shumicat vendosen nëpërmjet zgjedhjeve dhe testohen gjatë gjithë kohë vazhdimit 4 vjeçar. Ne po kërkojmë zgjedhjet parakoshme, po kjo nuk është herezi. Po kudo në Europë, e kudo në botën perëndimore. Po gjithë vendet fqinje kanë bërë të paktën do 10 vjet të fundit nga 2 palë zgjedhjet parakoshme. Kosovë, Maqedoni, Greqi, e kështu me radhë. Por kjo është në tagen atij që ka shumicën. Do e çon vendin në zgjedhjet parakoshme? Do nuk e çon. Jo, nuk është në vullnetin e tij. Jo, nuk është në vullnetin e tij. Është në vullnetin atyre që janë pushtet, të cilat teksa e shohin që kuotat e tyre politiko-morale kanë rënë, duke qenë se janë përgjegjshëm, duke qenë se ka një proces zgjedhor të lirë të ndershëm ku publiku ta kërkon dhe të jep sinjalet forta që duhet të shkosh në zgjedhje se legitimiteti yt ka rënë, prandaj shkohet në zgjedhje, prandaj të ndodhin në këto vende, edhe këtu rreth e rrotullnesh. Këtu nuk ndodh kjo gjë. Sot kemi prova të forta, të qarta dhe me numra dhe me shifra që ky nuk është majorancë. Kemi të dhëna të forta publike dhe konkrete nga brenda dhe nga jashtë vendit që qeveria dhe majoranca është ilegjitime. Dhe pyetja është pse nuk shkoka ky në zgjedhje? Sepse po të kishte numrat, po të kishte shumicën, fare mirë do shkonte në zgjedhje, do rikonfirmojë edhe një herë. Nga 2021 do ta shtynte edhe për një 2-3 vjet të tjera mandatin, apo jo? Pse nuk i bindet kësaj ligjësie të demokracisë? Për një arsye fare të thjeshtë. Që mos tregoj dobësi. Jo. Sepse në 2017-ën, dhe po marr 2017-ën si piknisje, ato numra që ka marrë, nuk i ka marrë si rrjedhoj e marrëdhënies që krijoi kjo majorancë me publikun shqiptar dhe u promovua prej publikut shqiptar për shkak të reformave, për shkak të cilësisë së qeverisjes. Pra nuk ishte rrjedhoj drejt për drejt e vullnetit të shqiptarëve. Thjesht i voti. Dhe një pushtet që vjedh vota, i cili ka krijuar dhe një mekanizëm të fakt të vjedhjes votës, të krimit, të përdorimit të administratës, është i tillë që ka gjithmonë frikë të testoj veten në publik. Ka që thjesht. Ky njeri ka frikë ta testoj veten sot në publik me zgjedhje të ndershme. Prandaj e ka glabëruar, e ka uzurpuar atë karrige që nuk i takon, e për këtë arsye do të shtyjë agoninë e vet. Kaq e thjesht është e gjithë kimia që po i ndodh, po themi, kësaj majorancë apo këtij kryeministri. Po e marr të mirë qenë, si do t'ja impononi, nëse nuk ka vullnet për zgjedhjet parakoshme. Atëherë, opozita ka në dorë pikërisht këto mjete. Mjetet parlamentare, mjetet politike që i kishin deri pak kohë më parë, shpresë e madhe do të ishte edhe reforma në drejtësi, sepse edhe reforma në drejtësi institucionet, drejtësia në vetvete, teksa shef që një qeveri, një pushtet, jo në rastet kur nuk mban premtimet e veta elektorale, po kur e shkel ligjin dhe rastet e shkeljes së ligjit nga qeveria janë pafund, krim dhe korrupsion,
prodhon kjo qeveri, sa nuk kanë prodhuar qeverit e të 30 viteve me radhë në këtë vend, do të ishte ajo që do duhet t'i fuste 2 këmbët në një kputç. Siç e din tashmë të gjithë, drejtësia është inekzistente. Reforma ende s'ka përfunduar. Institucionet nuk janë konstituar. Nuk ka përfunduar, dhe ka përfunduar në pjesën më të madhe, në pjesën më të madhe të institucioneve, dhe do kemi rast të tua them, janë të gjitha të kapura politikisht. Ku janë, cilat janë të kapura politikisht? KLP, KLG, prokurori i përgjithshëm, prokuroria e krimeve të rënda. Në çmë mënyrë janë të kapur dhe nga kush? Prokurori i përgjithshëm, i përkohshëm, emëruar me 69 vota. Është hapur gara për të zgjedhur prokurori. Ëngjëll të kishte qenë, vetëm për faktin që u emërua me 69 vota, aq vota sa nuk ka marrë as ministra, ministra kanë marrë mbi 70 vota në parlament në 2017, është një blerje totale dhe tutel totale e majorancës së një partie. Këshilli i lartë i prokurorisë, në krye të cilët ndodhet një person ka lidhje të drejtë për drejta familjare me një nga eksponentët e Partisë Socialiste. Gjithkush ka jetën e tij. Do ka ndodhur në historinë e shqiptarëve që një vëlla ishte me ballin, tjetri me partinë, nuk ka të thotë. Po gjithsesi konsiderohesh që ishin konflikt. Po. Këtë jam duke thënë edhe unë. Pra, situata të tilla të konfliktit të interesit politik janë ato të cilat e paragjykojnë aq më tepër sistemin e drejtësisë, për cilin kemi pasur probleme të mëdha në të shkuarën. E që do duhet ishim shumë më tepër fanatik për t'i krijuar me njerëz që i japin, kanë dhënë më përpara dhe i japin edhe imazhin që janë funksional dhe janë të pavarur. Apo Këshillin e Lartë Gjyqësor. Nga kush kontrollohet Këshilli i Lartë Gjyqësor? Ja t'ju jap një provë. Ju keni dhënë, besoj media juaj, që të paktën brenda një muaji, 2-3 eksponent të bandave kriminale të dënuara edhe me burgim përjetshëm dolën jashtë apo jo? Rasti Dyte apo rasti Atit Elbasanit. Po. Përsa natë moj sistemi më parshëm KLD-ja e me radhë, për shkak se nuk shkonte gjyqtarët. Kemi sot ndonjë gjyqtar së paku të proceduar penalisht, nuk po them shkur. Policia vajti u bëri kontroll në shtëpi, aq kishte. Shkoi deri aty, pra ka shkuar deri aty. Që u dukte një veprim virulent, gati i dhunshëm, si presion ndaj drejtësisë. Por qeveria çfarë mund të bëjmë shumë? Po pra policia ishte qeveria. Po. Që do të thotë, jo vetëm nga sistemi i pavarur i drejtësisë, në këtë rast Këshilli i Lartë Gjyqësor, nuk kemi asnjë lloj lëvizje, reagimi, qoftë edhe minimal, po shkojmë në skajin tjetër, ku policia, qeveria pra, ajo e cila nëpërmjet vettingut i bëri presion këtyre gjyqtarëve për t'i liruar këta bandit për nxjerrën nga burgu, shkon deri atje sa edhe asaj pjese të gjyqësorit aq sa që ka mbetur, domethënë, i ka injektuar pikërisht, po themi, klimën e autocensurës. Pra edhe sistemi i drejtësisë, se këtu e kishim diskutimin, ka rënë totalisht. Tani pyetja është si mund ta bëj opozita dhe jo vetëm përballjen ndaj këtij pushteti. Një janë, dhe kjo është çfarë po ndodh dhe po ndodh me sukses, me thënë drejtën, më duhet ta them edhe këtë, ta pranoj, kemi pasur në skepticizmin ton, rezervat tona këtu e 2 muaj më parë teksa ndërmorëm këtë hapin e madh të djegjes mandateve. Protestat. Rritja, potencimi, koagulimi, strukturimi i refuzimit dhe i neverisë që publiku shqiptar nga ndaj qeverisë dhe mbi të gjitha ndaj këtij kryeministri. Kjo është gjëja e parë, është maja e malit me të cilën luftojnë të gjitha palët politike për ta kapur, për ta arritur më parë. Kredoja politike. Ne kemi arritur, jo pa sukses, jo deri në fund, që të marrim mbështetjen e publikut shqiptar, të rrisim kuotat tona politike. Kjo qeveri sot mund të ketë ato numra formal, çfarë rëndësie ka kishin 71, 74, të vjedhura ishin, apo 102, 103, janë të vjedhura dhe qesharake tashmë, por se mbështetja publike ka rënë shumë më pak se sa gjysma, siç dhe sondazhet e tregojnë, që do thotë ka humbur legjitimitetin. Qeverit në demokraci nuk qëndrojnë në bazë të numrave, qëndrojnë në bazë të mbështetjes së vijueshme 4 vjeçare që duhet ketë qeveria për shkak të reformave dhe të qeverisjes së mirë që ajo bën në 4 vjeçare. Nuk kërkoni vetëm zgjedhjet parakohshme, kërkoni ndryshimin e sistemit. Është një republikë e re, don teza e republikës së re, po thonë në mënyrë ndryshe kjo ndryshimi i sistemit? Nuk ka rëndësi emri, mund të jetë republikë e re, sistemi i ri, e rëndësishme është një gjë. Që çfarë? Nëse kemi dështuar, nëse ka dështuar në sistemin e deri tanishëm, 30 vjeçar, me të gjithat metat që kishte, po edhe me pamundësinë për ta sofistikuar deri në fund, demokracinë si kulturë të publikut shqiptar është fakti që nuk ja kemi arritur asnjëherë që në marrëdhënie midis individit dhe qeveritarit
publikut dhe pushtetit, asnjëherë marrëdhënia nuk ka qenë e tillë, ku publiku është ai i cili monitoron, ku publiku është ai i cili qorton apo dhe promovon kur ti qeveris mirë, nga ana tjetër, dhe mbi të gjitha ku pushteti nuk është i ndjeshëm ndaj sensibiliteteve të publikut. Ne kemi pasur, ta quajmë se jo, edhe kast politike, të rëndësi ka ngjyra, që njëherë të ulur në tavolinë, edhe në karrige, fillonin mendonin që këta bënin breshrin edhe kohën e mirë. Dhe publiku shqiptar, i ardhur gjithmonë edhe nga një mungesë madhe kulture, demokracie, apo sensibiliteti mbi drejtat e veta, fillonte e vetë dhe pësonte këtë lloj agresioni psikologjik prej pushtetit. Duhet ndryshuar ky. Duhet që politikan, dhe jo vetëm politikan, ministra, kryeministra, kryeparlamentar, çdo qeveritar, duhet një farë mënyrë ta ketë frikë atë individin e thjesht i cili të mund të ketë pakënaqësinë më të vogël ndaj qeveritarit vetë. Këtë se kemi arritur. Ky është ndryshimi i madh i mentalitetit, por dhe sistemit politik. Si arrihet? Ka shumë mënyra, por ajo çfarë besojmë ne se mund të arrihet, do të jetë e para të ndërtojmë një sistem të shtetit të drejtës. Shpesh ne kemi dështuar në ngritjen e kësaj marrëdhënie që unë sapo përshkrova tashmë për mungesë të deri tani përshkruat nevojën për të ndryshuar realitetin. Por një projekt ende nuk e ka artikuluar dikush si mund të jetë. Po pra, do ta them tani. Ajo çfarë mendoj unë personalisht. Sepse për të arritur pasandaj deri tek artikulimi një oferte, do duhet të ketë edhe një proces. Por siç unë e mendoj, çka kemi ne mungesat më të mëdha? Ne nuk kemi sot sistemet pavarur që të monitorojnë pushtetin. Çfarë do lloj natyre qoftë ai? Është parlamenti. Duke filluar përmes komisioneve parlamentare. Sistemet të pavarura, do shkojmë edhe te parlamenti. Është ombudsmani. Do të avokati i popullit. Avokati i popullit, po. Sistemi i drejtësisë. 2, po pse jo, edhe ku diun, kontrolli i lartë i shtetit. Tani po marr këto dy të fundit. E dim që kontrolli i lartë i shtetit ka 2-3 muaj që nuk ka kryetar. Është në detyrë ai që ishte prej. Pra se janë këto lajmet e vogla që duket që na shkasin, po në fakt është një debat i madh dhe është një defekt i madh. Po ne nuk kemi një gjykatë kushtetuese. Si mund të mendohet sot në 2019 një vend aspirant për në Bashkimin Evropian, ku gjykata kushtetuese që është një element i domosdoshëm garantist mbi sistemin politik, jo vetëm mbi sistemin ligjor, po mbi sistemin politik, sepse çdo përplasje në parlament në fund do duhet shkojnë në gjykatë kushtetuese, nuk ekziston, apo sistem drejtësie nuk kemi. Pra po su ngritën në mënyrë profesionale dhe të pavarur këto, çdo lloj tentative tjetër është e dështuar. Dhe tjetër shkojnë tek parlamenti, mungon sistemi politik. Ne sot kemi një parlament të huazuar, themi nga imagjinata që kemi parë gjithmonë në këto 30 vite, ku ka një majorancë që bën gjithçka dhe një opozit e cila është pothuajse e pafuqishme sikur të ketë instrumenta. Deri në datën u shtyja fati i komisionit për reformën zgjedhore. E shtynë. U shty, thash, pa vetore. Po. Deri në 5 maj. Ju kanë ftuar që të keni status si vëzhgues, por me modalitetet e bllokimit e të bashkëdrejtimit. Qesharak. Po në kohën kur ju nuk jeni, mund të bëhet një artific. Ne ishim në parlament. Ne ishim në Komisionin e Reformës Zgjedhore. U tham të gjitha. Çfarë kishim? Kishim pothuajse 14 çështje duke filluar nga shitblerja e votës, nga administrata zgjedhore, nga listat zgjedhore. E në bazë të këtyre, po duash edhe për sistemin zgjedhor. Po ne shtuam edhe një nga kushtet që ishte thelbësore, nëse mbani mend që ishte lidhje drejt për drejt me sistemin zgjedhor si një gjë e madhe, vettingun politik. Apo jo? Ne këtu e kemi problemin. Ky vend këtu e kanë problemin. Shqiptarët këtu e kanë problemin. Një shqiptar i thjesht sot, kur vjen dita e zgjedhjeve, e zëfrika, nuk e shef si një ditë kur ai ka akumuluar gjithë mlefin dhe neverin, apo edhe, ku dion, edhe mbështetjen ndaj qeverisë, apo respektivisht ndaj opozitës. E zëfrika, sepse do t'i vi tatimori, sepse do t'i vi kriminali lagjes, sepse do t'i vi ai përfaqësuesi i majorancës me tufa me lek, apo sepse do të vi dikush tjetër që do t'i marri kartën për mos e lënë për të shkuar të votuar. E kupton se sa dramatike
çfarë psikoze dramatike vuajnë sot shqiptarët ditën dhe momentin kur do duhet të vinë të zgjedhin, do të ishte totalisht ndryshe. Do të ishte totalisht ndryshe. Do duhet të ishin të organizuar, do të kërkonin gjithmonë më tepër zgjedhje të afroheshin. Gjëra që opozita i ka thënë gjatë gjithë kohës. Ky pra është ndryshimi i sistemit. Në këtë realitet të krijuar, kur keni ofertën, cila është përgjigjja si zgjidhet? Atëherë, gjërat merren hap pas hapi. Sfida jon e parë si opozit ishte kjo që jemi duke të kaluar tashmë, e cila nuk po them kulmon, po është një nga pikat, një nga gurët kilometrik është 13 prilli. Së dyti, nuk e fsheh fare që në këtë ndërmarrje, në këtë sipërmarrje të madhe të ndryshimit të sistemit, unë besoj që bëhet edhe me pjesëmarrjen dhe me kontributin e partnerëve ndërkombëtar, ky vend tashmë aspirant për pjesë e NATO-s, aspirant për Bashkimin Evropian, sigurisht do duhet të jetë në sintoni edhe me ato çfarë janë sensibilitetet e partnerëve ndërkombëtar. Dhe një nga sfidat e aksionit opozitar, dhe tashmë dhe aksionit publik, në fakt, është edhe zgjimi nga letargjia e këtyre partnerëve ndërkombëtar me gjithë hallet e mëdha që ata kanë në Europë, e dini fare mirë, janë zgjedhje tashmë në maj, apo edhe me pjesën tjetër të Matan Oqeanit, për të kthyer jo thjesht syt nga ky vend, por nga ky rajon, për të rivendosur një herë sistemin e demokracisë. Pra ky ishte misioni i dytë apo sfida e dytë e jona. Pas kalimit të këtyre dy fazave, e treta është artikulimi i kësaj që quhet ofertë për sistemin e ri, që nuk do të dalë nga zyrat thjesht dhe vetëm të Lulbashës në Partinë Demokratike apo Monika Kryemallit nga godina e saj. Jo, do të jetë një proces konsultimi i brendshëm po edhe një proces konsultimi me pjesën elitare të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Pra, listat nuk do t'i bëj kryetari, por në bazë të ligjit kryetari i bën kryetari i firmos. Dhe askush nuk i zë dorën që në mesnat të çoj korrierin dhe të... Deri tani ka qenë kështu. Për sa na përket neve, tashmë është bërë konkrete që ne kemi ndërmarrë të paku deri tani kemi marrë 2 nga hapat të ndënj. E para kemi bërë ndryshime në statut. Ju do thoni që ndryshime në statut, një letër që shkruhet respektohet ose jo. Okej, deri këtu mund të jem dakord, por në statut e kemi shënuar që janë kandidat për deputet, nuk do të jenë më si dikur, por do të vinë në një konsultim të gjerë, konkret, me antarësinë tonë. Gjë e parë. Së dyti kemi hedhur edhe hapat konkret se si do të ndodhë. Ekspert britanik të Partisë Konservatore janë atashuar pranë Partisë Demokratike për të ndërtuar mekanizmin, procesin dhe procedurën se si do të ecë ky mekanizëm për identifikimin e kandidaturave më të mira. Sipas Partisë Konservatore britanike. Ata si zgjedhin se Ata kanë fare të thjesht me 2 fjalë. Propozimet vijnë gjithmonë nga baza. Po. Ka një komision i cili skarton të gjitha ata persona të cilat nuk përmbajnë kushtet. Të dënuar ne s'do të kemi në listat tona. Persona të cilët nuk kanë krijuar, nuk kanë edhe kontributin e tyre apo nuk kanë qenë në mbështetje të kauzës së opozitës, në këtë rast Partisë Demokratike, sigurisht që nuk mund të jenë në listat tona, me thënë të drejtën. Pra këto janë kriteret apo barrierat të cilat skualifikojnë një person për të qenë një nga aspirantët për deputet. Dhe pjesa tjetër pasandaj kalon përsëri për votim strukturës, është ajo e cila do të votojë. Në varësi edhe të sistemit që do të adoptohet. Majoritar, proporcional, me listat hapura. Jeni të gatshëm që ta ndryshoni sistemin? Derisa pa dal, po themi, derisa pa dal këto çështjet e sondazheve të opinionit, që me thënë drejtën janë një pjesë e lojës. Shoqëritë moderne, po edhe formacionet politike moderne ecin gjithmonë me sondazhe të opinionit dhe ne kemi ato tonat. Sigurisht sa pa dalë këto dhe pa ditur, po themi atë çfarë është rezultati real në publik, gjithmonë ka një droj nga partitë politike për të qenë të hapura ndaj ndryshimeve të sistemit zgjedhor. Në fakt, besoj tashmë është bërë publike, po edhe ne kemi sondazhet tona, rezulton fare qartë që ne jemi mazhorancë si opozit. Jemi mazhorancë si opozit, e transpozuar kjo si në sistem proporcional apo në sistem majoritar, ne jemi të hapur për secili prej këtyre sistemeve. Pse? Jemi shumicë, kaq e thjesht është. Dhe nuk kemi këtu asnjë lloj droje, asnjë lloj frike, asnjë lloj skrupulli për ta thënë. Në fakt problemi nuk është këtu, për të qenë të hapur dhe për të qenë sinqert. Se zëri publiku tashmë dihet se si është, kotat e qeverisë dhe të kryeministit dihet se ku kanë shkuar, janë rrënuar totalisht. Çështja është që për të shkuar te produkti i cili prodhohet nga sistemi në një masë të madhe,
do duhet jetë procesi i zgjedhjeve që të jap këtë rezultat. Ne këtu e kemi problemin, si shoqëri në fakt, si shtet. Këtu e kemi problemin tonë. Afatet e regjistrimit subjekteve politike, subjekteve elektorale në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve po kalojnë. Do paraqiteni si subjekt në përzgjedhjet e 30 qershorit? Në artikulimin ton politik ne kemi qenë të qartë. Zgjedhje me Edi Ramën dhe me këtë qeveri ne nuk pranojmë. Që jemi të qartë. Zgjedhje pa Edi Ramën kryeministrin. Është aktori, është projektori kryesor i gjithë gjëmave që kanë ndodhur proceset elektorale në këtë vend, nuk do të ketë. Dhe e dyta, me një qeveri tranzitore e aftë për të eliminuar pikërisht këto gjëra. Paran që hidhet për të blerë vota, krimin që gëlon qendrave të votimit dhe përdorimin e administratës. Çfarë do lloj njerëzisht janë këta që japin këto lloj garancish për ne është okay. Dhe së dyti, kur thuhet duhet bërë kujdes, kur thuhet a do të futeni në këto zgjedhje, pyetja që mund t'ju bëjnë në këtë rast është, ju i konsideroni zgjedhje ku në qendrat e votimit ka kriminal dhe banda kriminale të cilat e rrethojnë 24 orë, apo ku ka para të cilat shkojnë e blejnë varfërinë dhe skamin e njerëzve, apo ku administrata një muaj e kohë më parë nga dita e zgjedhjeve lënë çdo lloj pune dhe bëhen vota për Partinë Socialiste. Këto nuk janë zgjedhje. Mund të jenë votime. Do dhe 90 ditë. Mund të jenë votime. Do dhe 90 ditë, përse ta paragjykojmë? Ku e dim ne që nuk do përsëritet ky realitet? Përse të paragjykojmë? Ke rezervën e dyshimit këtë, po teksa po vija te ky, po shikoja një lajm që në fakt nuk është gjë tjetër, është vetëm preludi e asaj çfarë zgjedhësh do të bëj Rama. S'ka për të bërë zgjedhjet, për ta mbyllur diskutimin e mbarshëm, s'ka për të bërë zgjedhjet i vetëm dhe me këtë lloj sistemi dhe me këtë mënyrë siç ai mendon. Po çka ka ndodhur? E vu të re këtë muaj që kaloi në mars, ndodhen shumë zjarre kudo në Shqipëri. Po. Çudi, se zjarret ndodhin ngushtë. Si mundet në mars, ko me shira të ndodhin zjarre. Asgjë tjetër. Kanë filluar tashmë edhe një herë me historinë e 2014-2015. Mbjelljes së kanabisit kudo në Shqipëri. Sa herë ka zgjedhje, kanabisi lulëzon. Ç'lidhje kanë zjarret me? Sepse mekanizmi zgjedhor. Po pra, se hapja e tokave për mbjelljen është periudha që ku mbjellet kanabisi tani i lirë. Po, e di. Pra. Dhe tokat e reja hapen në këtë mënyrë. Që do thotë, ajo çfarë është shumë më serioze, më rëndë se kaq, është Edi Rama. Don kjo është e vlefshme shpreha që nuk ka tym pa zjarr. Po i rikthehet edhe një herë historisë vet, sepse ky ditë të bëj zgjedhje, pra sa mund të lejohet kësaj radhe për të bërë zgjedhje, thjesht dhe vetëm me para e me krim. Kanabizimi ishte një nga dramat më të mëdha që ndodhi këtu në 2015, e 2016 dhe 2017, të dhënat e cilës janë duke dalë tani tashmë në dosjen 18439. Ju që qëndroni ides doon që nuk merrni pjesë në zgjedhje nëse është kryeministër Edi Rama. Ndërkohë do jeni të vetëm si opozitë PD LSI që i qëndroni këtij versioni. Dhe ndërkohë gjithë bashkësia ndërkombëtare është duke u shtruar presion. Ndërkohë, sot ka ardhur dhe ndihmës zëvendës sekretari i shtetit, Matthew Palmer, i cili sipas shumë gjasave do ju ushtrojë trysni, që merrni pjesë në zgjedhje, bëni një hap pas, tërhiquni nga ky qëndrim rigjid radikal dhe gjejmë një zgjidhje. Nuk besoj se është kështu. Si është? Po dhe po të jetë kështu, unë besoj që është detyra jonë e opozitës në këtë rast, sigurisht në një situatë e cila nuk ka qenë më përpara, për të bërë maksimumin e sforcove, përpjekjeve, për t'ja nxjerrë realitetin shqiptar ashtu siç është. Mos harrojmë këtu që Edi Rama ka jo më pak se 6 vite investimin e vërtet që ka bërë. Ka qenë pikërisht investimi për të krijuar në sytë të ndërkombëtarëve një realitet totalisht të ndryshëm nga ai që është në të vërtetë. Në fakt, po pse themi ne që do të vi këtu përfaqësuesi i lartë amerikan me këtë lloj qase siç juve thatë? E pse të mos themi atë çfarë ka ndodhur në fakt, raporti amerikan i Departamentit të Shtetit, apo jo? I cili tregoi qoftë për krimin, qoftë për korrupsionin, qoftë edhe për pastrimin e parave, që ky vend ka arritur rekordet më të zeza në 30 vite. E kur ka arritur deri atje, do të thotë që çdo lloj përfaqësuesi ndërkombëtar amerikan që vjen këtu e ka fare të qartë situatën që ndodh në këtë vend. Dhe unë besoj ajo çfarë do të ndodh, çfarë do të ndodh, ditë të thënë çfarë do bëjmë ne, po ç'do të ndodh me përfaqësuesit ndërkombëtar
zotin Palme që vjen apo dhe të tjerë që mund të vinë në të ardhmen, është që ne kemi një lloj detyrimi. Ti tregojmë realisht se cila është situata e demokracisë, të institucionave po, të klimës politike po, të gjendjes vështirë ekonomike po, të faktit që ky vend është kthyer në një vend në një popullsi nomadësh, ekzili ka arritur kulme të ngjashme me ato të 1992-shit, e unë besoj që kushdo Amerikan, jo një përfaqësues i Departamentit të Lartë, do t'japi zgjidhje si do t'jepte për Amerikanët e vet. Në një vend ku demokracia nuk funksionon, ku ligji shkelet, ku kushtetuta është përdosur, unë besoj që zgjidhja që një Amerikan do t'japi Amerikanëve të vet, do t'ishte ajo çfarë kemi kërkuar ne. Zgjedhje të lira e të ndeshme. Të njëjtën retorikë keni bërë dhe 2 vjet më parë, fiks 2 vjet më parë kur ishit në çadër. Thatë don jo zgjedhje me Edi Ramën, por pas 100 ditësh don protesta e ngjashme me këtë. Don u tërhoqet. Jo nuk tërhoqet, shkuan në marrëveshje, në fakt. Shkuam në marrëveshje. Shkuan në marrëveshje e cila për ne nuk doli e hidhur, me thënë drejtën. Historia do t'rregoj, të analizojmë ato 2017, historia do t'rregoj kush ka qenë në anën e mirë dhe anën negative të themi të marrëveshjeve. Ishte marrëveshje historike ajo, marrëveshje politike ky vend nuk ka parë gjithmonë. U nisëm edhe për të treguar në atë kohë për faktin që ndaj interesave publike të mëdha të vendit, diçka nga interesat pragmatiste, politike apo partijake tona do duhet ta sakrifikonim dhe bëm pikërisht këtë gjë. Gjithmonë edhe me shpresën që partnerët ndërkombëtar do të ishin ata që do ta monitoronin dhe nuk do ta të gatshëm të sakrifikonin. Ta them. Apo është ende herët? Jo, nuk është fare herët, sepse e para ajo çfarë është mësimi më i madh pozitiv për ne por edhe për Shqipërinë është që edhe arritja një marrëveshjeje siç u bën në 2017 nuk tregoi që ishte e shëndosh për publikun shqiptar. Sepse Edi Rama e shkeli me 2 këmbët. Që do thotë, gjithçka mund të ndodhë tashmë, por një marrëveshje jo në ato kushte dhe në ato terma siç ishte më parë. Jo, nuk do të ketë. Unë besoj që njerëzilliku, mirësjellja, dashamirësia e Lulzim Bashës dhe e Partisë Demokratike në 2017, që pa drejt ju shndrua edhe të themi edhe në një qortim për shkak të rezultatit, në këtë rast, sot do duhet kapitalizuar. Po dje, bravo Edi Rama, sepse u tregove rufjan politik. Ndoshta i hodhe edhe hi syve ndërkombëtarëve, me përbetimet e tua që nuk do të vidhje vota, që nuk përdore krimin, por ndodhi totalisht e kundërta. Dhe dosjet 339 e 184 e tregojnë tashmë, kështu që tashmë në ka një partner që është i pabesueshëm është ai. Nuk do të ketë një marrëveshje. Ne kemi treguar fare qartë ofertën tonë që është fare minimaliste e lirë. Ne kërkojmë një qeveri pa Edi Ramën, arsye tashme dihet sepse e kemi vënë gishtin tek ai, është ai gjeneratori i gjithçkaje, me një qeveri tranzitore dhe në fund çfarë po kërkojmë? Si edhe parakoshme. T'u japim shqiptarëve të drejtën, mundësinë, lirinë, hapësirën për të votuar të lirë. Të votojnë pasandaj këtë duan. Ta shohin objektivisht çfarë qeverisje kanë, po sigurisht të shohin objektivisht edhe çfarë lloj opozite kanë. Pse jo? Dhe t'jenë ata pasaj që t'japin çmimin e duhur të lirë etc. Dhe unë besoj tek zgjuarësia e shqiptarëve në këtë rast. Okej, falenderoj për intervistën. Faleminderit për mundësinë.